Përshëndetje të gjithëve. Në vazhdim të traditës tashmë të konsoliduar për të ndarë informacion me qytetarët, me publikun për vendimet e mbledhjes së qeverisë, unë dua të ndaj me ju vendimet për procesin e rindërtimit, në specifik, po edhe në përgjithësi, në specifik, ashtu siç kemi thënë që ka një seri institucionesh publike të dëmtuara nga tërmeti i vitit 2019, pra të nëndorit, sot kemi futur në rindërtim Institutin e Policisë Shkencore, një institucion publik të jetë i rëndësishëm për punën e përditshme të policisë në luftë kundër krimit dhe korrupsionit. Në të njëjtën kohë, vazhdojmë të financojmë rindërtimin dhe rekonstruksionin e pallateve, qoftë në zonën e Kavajës, qoftë në zonën e Durrësit. Vetëm në zonën e Durrësit, për informacion për qytetarët e Durrësit, po dhe të Shqipërisë, bashkia, pas vlerësimeve që bëhen nga Instituti i Ndërtimit, ka kërkuar edhe një financim në vazhdim këtë vit, rreth 60 milion dollar, për të përmbyllur të gjithë rekonstruksionet që ka nevojë për ndërhyrje strukturale. Në ditën e kohë, sot kemi marrë vendim edhe për shkollat, pra tashmë pasi kemi zgjidhur problematikat në qytetet e mëdha edhe në territore të thella të zonave të dëmtuara nga tërmeti, po vazhdojmë edhe me shkolla më të vogla si ajo e Bagos në bashkinë e Kavajës. Dua të ndaj me qytetarët që procesi i ndërtimit tashmë është në një fazë shumë të avancuar. Ju i keni parë vetë të gjithë turin e kryeministrit për të dorëzuar çelësat. Procesi ka qenë dhe vazhdon të jetë transparent. Njësit zbatuese që janë bashkia e Tiranës dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit janë në proces transparence të plot, qoftë nga institucionet e tyre të brendshme apo edhe nga kontrolli i lartë i shtetit apo nga kushdo institucion, qoftë dhe nga donatorët. Ndërkohë, besoj siç e kemi thënë, që përveç disa institucioneve publike dhe pjesës kombinatit, pjesa më e madhe e rindërtimit, kryesisht e banesave individuale dhe pallateve dhe shkollave, mbaron në vjesht të këtij viti. Do të vazhdojmë siç e theksova për te vjeshtës me kombinatin që është në proces, por edhe për shkak të pandemisë, edhe për shkak të shpronësimeve dhe vlerësimeve, ka pas një përparësi, le të themi, momentale shumë intensive, por gjithsesi nuk ka ecur me ritmin e sajteve të tjera. Faleminderit. Nëse ka ndonjë pyetje? Krita Bullari, MCN Televizion. Zoti Zëvendës Kryeministër, në cilën fazë ndodhet procesi i kthimit në projekt ligje të disa nga nismave të mbështetura nga qytetarët në Këshillimin Kombëtar? Do të jetë legalizimi i kanabisit mjekësor nisma e parë që do të ligjëroni apo keni një nismë që e shihni më emergjente? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen, edhe koleget e mia do ta ndajnë këtë informacion me ju. Këshillimi Kombëtar është një risi, është një mënyrë e re e qeverisjes me qytetarët pas ligjit që ne kaluam në kuvend disa muaj më parë për platformën e bashkëqeverisjes, pra të afrimit të qytetarëve në tryezën e vendimarrjes të qeverisë. Nëpërmjet Këshillimit Kombëtar ne kemi shtuar një instrument shumë të rëndësishëm publik për të afruar qytetarët për të marrë vendime në ato tryezë të rëndësishme që shumë vite më parë ka qenë e mbyllur. Sigurisht që pas rezultateve të Këshillit Kombëtar që janë prezantuar publikisht nga kryeministri, qytetarët dhe pjesëmarrja ka qenë shëmbullore, mbi 2 milionë qytetarë. Qytetarët kanë marë vendime, dhe më duhet a them, kanë marë vendime së bashku me qeverin për çështjet të rëndësishme. Ato çështjet të rëndësishme janë në analizë të plot nga institucionet. Ministria e Shëndetësisë do t'i referohet. Ka element social të rëndësishëm si mbështetja për nënat me më shumë se 3 fëmijë në moshën nën 18 vjeç, pra mbështetje qoftë fiskale, qoftë sociale e drejtë për drejtë. Ka çështje të le të themi
të luftës kundër evazionit fiskal që ka të bëjë me deklarimin e pagave, që është një shqetësim që ne kemi parë, dhe për hir të së vërtetës ajo iniciativë anti-evazion përsa i përket pagave ka ecur shumë mirë dhe vazhdon, vetëm brenda disa muajve për shkak të dialogut midis njësis anti-evazion të krijuar me urdhër të kryeministrit dhe si përmarjes është rritur paga mesatare në sektorin privat me 91.000 lek të vjetra pra në muaj, gjë që është domethënse. Sigurisht që ka dhe çështje të tjera që kanë të bëjnë me ato që ju i referuat me kanabisin mjekësor. Ne jemi duke u konsultuar me shumë shtetet të OECD-s, dua ta theksoj, shtetet OECD-s që janë shtetet më të zhvilluara, Bashkimi Evropian, Anglia, Izraeli, Shtetet Bashkuara të Amerikës, për se si funksionon kjo rëndom në vëndet të Europës, në vëndet të rajonit, në Izrael që është avantgard, është shëmbull në se si e manajon dhe se si e zhvillon kanabisin mjekësor, sigurisht me këtë konsultim, pasaj do të maturojmë shumë shpejt, po flasë shumë shpejt, edhe draft ligjin, dhe do vazhdojmë procesin, si që vazhdo një proces i vendimarjes ligjore. Faleminderit. Zotja Medaj, Klevin Muka, 2CNN. Pak ditë më parë, qeveria ka deklaruar që do të ketë një rritje të energjisë për konsumatorin familjar i cili kalon fashën prej 700 kW në muaj, ndërkohë që e njëjtë gjë vlen dhe për biznesin e madh i cili duhet dalë vetë në tregun e energjisë dhe ta blejë me çmimin e tregut. Ajo duket arsyeshme që të barazohet konsumatori familjar me konsumatorin biznes, pra është luks të ngrohesh në dimër dhe të sigurosh ftohje në ver për shqiptarët, pra që do të paguajnë më shumë për energjinë? Pyetja juaj më jep një mundësi të shpjegoj me qytetarët që për sa i përket biznesit të vogël dhe familjarëve nuk do të ketë rritje të energjisë elektrike. Tani në raport me mundësitë dhe me progresivitetin ka një pjesë të vogël të familjeve që është gati 5% e familjeve. 5% e familjeve që harxojnë gati 25% të konsumit të energjisë, që kalojnë mbi 700 kW. Dhe në konceptin e progresivitetit, kush fiton më pak do paguaj më pak, kush fiton më shumë do paguaj më shumë, ato familje që harxojnë 700 kW e sipër, sigurisht që në raport me një familje që nuk i ka ato mundësi dhe paguan dhe harxon më pak se 700, do trajtohet më ndryshe. Dhe familjet që arxojnë në 700, që janë shumica dërmuse e familjeve shqiptare, shumica dërmuse e familjeve shqiptare, nuk ju ndryshon çmimi. Ato familje që kanë shumë më shumë të ardhura, pse? Se kanë kapacitet të instaluar energjetik shumë më shumë se familjet e tjera, e për këtë arsye, arxojnë më shumë se 700, pra nuk arxojnë kotë, nuk është se po arxojnë lavatricia dhe televizori edhe dy njësit e tjera, le temi, elektrike, pajisit të tjera elektrike. Jemi duke folur për 700 e sipër që kapaciteti është shumë më shumë se sa kapaciteti i nevojshëm dhe normal. Sigurisht që këto familje që mendohet që kanë më të ardhura më shumë se sa familjet normale dhe ato në nevoj, do trajtohen me progresivitet në atë aspekt. Ndërsa përsa i përket bizneseve, si që tham, nëse dhe dua që të ndaj dhe me qytetarët dhe me bizneset. Nëse ne ato rreth 7500 si përmarje të tensionit të ullët do t'i kishim lën në mëshirë të tregut, do paguani 34 lek. Sot paguajnë 18 lek. Pse? Sepse Ministria e Infrastrukturës, kjo qeveri, së bashku me institucionet e ndërmarjet, managjuset të energjisë elektrike, bëjnë atë që quhet miksimi i çmimit për të mos i lënë në mëshirë të fatit. Dhe nuk i kemi lënë në mëshirë të fatit, dhe si konkluzion, dua të ndaj me ju, i dashur, dhe faleminderit për pyetjen, jo, qytetarve të këti vëndi, ata që kanë harxhim normal energjie, dhe që kanë, le themi, të ardhura mesatare, apo dhe të ardhura të ulta, dhe që shkojnë të tavani 700.000, nuk do të rritet asnjë cent çmimi energjisë elektrike, kjo qeveri do vazhdoj të subvencionoj ata
dhe biznesin e vogël. Dhe për hir të së vërtetës dua ta vendos fjalin në korrektes, po edhe për bizneset, për ato 7500 biznese të nivelit të tensionit mesëm, edhe ato do vazhdojmë të subvencionojmë në një nivel tjetër. Pra po e theksoj, nëse do të kishim lënë në mëshirë të tregut, që sot është në agresivitet për shkak të invazionit rus në Ukrainë, edhe elementëve të tjerë të prodhimit diku në veri të Europës, ato do paguanin 34. Sot paguajn vetëm 18 lekë dhe duhet ta sqaroj me qytetarët. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Sot qeveria shqiptare ka miratuar paketën e programit kombëtar për kujdesin e shikimit të fëmijëve, një program i cili për të parën herë konsolidohet në një program që do të sigurojë kujdesin për shikimin e fëmijëve që tek të përsalindurit deri tek fëmijët në moshën 14 vjeçare. Pra do të kemi një strukturim tashmë të depistimit të kontrollit të syve për të gjithë fëmijët, vjen si një program universal, prek më shumë se 270.000 fëmijë, pra në prioritetet e këtij programi, ne kemi për synim që përgjatë të gjithë ciklit të jetës ne të kujdesemi për fëmijët, por nga ana tjetër dhe të ofrojmë për kujdes në përmjet të gjithë kapaciteteve tona të strukturës sistemit shëndetësor, kudo ku fëmijët janë. Ndaj, programi kujdesit të shikimit tek fëmijët vjen si një program në kuadër të politikave tona universale për kujdesin ndaj fëmijëve, por edhe për të siguruar mirëritjen dhe zhvillimin e tyre. Ne e dimë shumë mirë se sa shumë i rëndësishëm është kujdesi i syve, se sa shumë shikimi ndikon në përqendrim, në rendiment në shkollë, në aftësitë që ka dhe që do duhet të ketë individi për përthithjen akademike gjithashtu. Ndaj është shumë e rëndësishëm që ky program që vjen pikërisht dhe miratohet në këtë moment të aplikohet dhe të fillojë aplikimin menjëherë pas trajnimit të mjekëve në shkollat, të mjekëve të familjes dhe gjithashtu dhe kapaciteteve dhe infrastrukturës që do të ndërtohet gjithashtu në shkolla. Unë dua që të jap një informacion për këtë program, mendoj që është një ndër programet e edukimit, promocionit dhe parandalimit në sistemin shëndetësor ndër më të vlefshmit. Politika tona për mirëritjen dhe zhvillimin e fëmijëve janë që në momentet e para teksa vjen jetë një fëmijë me bonus në bebes, ku prej fillimit të aplikimit të bonusit janë mbështetur më shumë se 120.000 të përsalindur dhe familjet e tyre, dhe programet të cilat janë programe gjithëpërfshirëse, universale, që çojnë pikërisht për kujdesin aty ku fëmijët janë programe që influencojnë direkt në mirëritje dhe zhvillimin e fëmijëve tanë. Ky program është përfshirë apo shtrirë në tre etapa. Do të jetë një program që do të aplikohet me njëherë në momentin e parë tek të përsalindurit, ku do të filloj me njëherë një trajnim i gjithë neonatëve për të bërë një vlerësim që në lindje të fëmijëve përsa i përket kujtesit ndaj shikimit. Më pas në vitin e parë të jetës, në 6 mujorin e dytë, do të ketë një rivlerësim të dytë tek strukturat e kujdesit shëndetësor, në qendrat shëndetësore dhe në konsultoret e fëmijëve, dhe do të jetë i shtrirë gjithashtu në shkolla, pra do të kemi mjekët e shkollave dhe gjithashtu edhe mjekët në qendrat shëndetësore, të cilët do të kenë pra këtë detyrë sipas protokolleve të kujdesen në mënyrë periodike dhe të vlerësojnë shikimin tek fëmijët. Sigurisht për ato fëmijë të cilët do të dalin me problematika në shikim, do të ketë një referencë në mjekun specialist në strukturat e poliklinikave tona dhe kujdesit më të specializuar, por e rëndësishme është që nëpërmjet këtij programi ne synojmë që të kapim në kohë të gjithë problematikat e shikimit të fëmijëve, duke mundësuar pikërisht të gjithë elementet e tjerë që vinë pra që kanë të bëjnë qoftë me korrektimin e shpejtë të syve dhe sigurisht me ato që ne duam të shmangim, që janë problematikat e thella të shikimit që çojnë deri në verbëri, dhe mos harojmë që ka një përqindje të lartë të fëmijëve të cilët lindin para kohe, të cilët
kanë problematika të tilla. Ndaj ky program synon që të ketë fokusin tek parandalimi, edukimi, sigurisht dhe duke ofruar dhe shërbime të reja socio-shëndetësore në strukturat tona të arsimit. Dhe ky do të jetë pra një program i integruar në shkollë. Dua gjithashtu që të jap një informacion në raport me të gjithë ato element që i përkasin familjes në kuadër të këshillimit kombëtar, çështje të cilat në fakt janë pritur me një mbështetje të madhe solidare nga të gjithë ata të cilët kanë plotësuar formularin e këshillimit kombëtar dhe që kanë të bëjnë me mbështetjen për nëna të cilat kanë mbi 3 fëmijë deri në moshën 18 vjeç. Ne jemi duke punuar për të ndërtuar një paketë të plotë të ndihmës, qoftë për sa i përket elementëve fiskal, por gjithashtu edhe mbështetje sociale për të gjitha ato nëna të cilët kanë mbi 3 fëmijë deri në moshën 18 vjeç dhe kujdesen për to. Jemi duke punuar për të vlerësuar dhe për të patur një paketë suporti për nga pikpamja incentivave fiskal për ato nëna që e kanë të pamundur të shkojnë në punë për arsye të paturit të shumë fëmijëve dhe që kjo i penalizon, por ndërkohë që ne duam që kjo punë të ndihet si një punë e paguar dhe për këtë jemi duke realizuar dhe duke punuar për një paketë të plotë pikërisht në këtë drejtim dhe shumë shpejt do të kemi paketën që do t'i prezantohet publiku, do të ndahet gjithashtu edhe në një diskutim të gjerë në raport me mundësinë për t'ju shtuar dhe elementë të tjerë në të ardhmen, duke konsideruar jo vetëm si një paketë e cila bëhet sot dhe merren frutet nese, por edhe si një platformë pak më të gjerë për mënyrën se si ne do t'i mbështesim jo vetëm sot, jo vetëm nesër, por edhe në të ardhmen, nënat me mbi 3 fëmijë dhe ato familje të cilët kanë të ardhura ekonomike deri në një kufi të vlerësuar për t'u mbështetur nga qeveria dhe nga shteti. Faleminderit. Erman Qori, Report Televizion. Prej ditës në fakt është ngritur dhe një shqetësim apo një problem që në qësa më të mungojnë edhe ilaçet për kurimin e fëmijëve që vuajnë nga tumori. Në fakt kjo çështje është, le të themi, ka përfunduar edhe në prokurori pasi është dërguar edhe një shkresë aty. Keni koment për këtë? Unë ju kam bërë me dije edhe në një javë më parë, teksa më pyesnit për të njëjtën çështje, duke siguruar që qeveria shqiptare, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, ka siguruar dhe siguron në vazhdimësi të gjithë buxhetet e nevojshme për barna dhe materiale mjekësore për të gjithë shërbimet shëndetësore. Dhe sigurisht prioriteti prioriteteve janë shërbimet pediatrike, shërbimi ndaj fëmijëve. Jam në dieni të kësaj çështje dhe kam trajtuar dhe jam angazhuar edhe personalisht për të dhënë informacionin e nevojshëm dhe ju a kam përcjell këto informacion edhe një javë më parë kur më pyetët. Jam gjithashtu e informuar që është një çështje e cila është të çuar edhe organeve kompetente dhe padyshim ne jemi shumë të hapur, transparent se për nënat të cilat rrisin pra më shumë se 3 fëmijë deri në moshën 18 vjeçare, jemi duke vlerësuar element të posaçëm që kanë lidhje pikërisht me lehtësirat fiskale dhe që janë dhe që kanë të bëjnë pikërisht me lehtësira për sa i përket edhe aspekteve të kontributeve apo sigurimeve në raport me nënat të cilat janë të papuna dhe që nuk kanë mundësi të punojnë për arsye se kanë vështirësi pra në menaxhimin edhe në kujdesin e fëmijëve që ato kanë dhe që duhet të realizojnë qoftë në zonat urbane, por mbi të gjitha në zonat rurale ku shihet dhe që është kjo vështirësi më e madhe. Jemi duke vlerësuar shumë aspekte dhe elemente të kësaj pakete që padyshim do të prekin elementet fiskal, pra kur flas për elementet fiskal flas për njohjen e kontributeve për periudhat caktuara të jetës dhe që sigurojnë gjithashtu dhe mirëritjen dhe zhvillimin e fëmijëve në një periudhë të caktuar. Elementet shumë jemi duke diskutuar dhe besoj shumë shpejt do të kemi edhe një finalizim të gjithë paketës që vlerësojmë për mbështetjen e nënave me mbi 3 fëmijë. Faleminderit nëse s'ka pyetje. Përshëndetje, kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm gjithë të kohë prej muajsh tashmë në përgatitjet sezonit turistik që po afrojmë.
ose më saktë sezonit lart turistik, se praktikisht turizmi ka filluar në territorin e Shqipërisë, dhe në vazhdim të masave mbështetëse për të mbështetur këtë sektor, i cili për shkak të krizave të njëpasnjëshme ka qenë një sektor mjaft i prekur, sot qeveria shqiptare mori një vendim, ose më sakt rinjohu dhe njëherë një vendim që tash ose një praktik që është marrë dhe vitin e kaluar për të liberalizuar sistemin e vizave turistike për rreth 8 vende, të cilët jo vetëm do të përfitojnë këtë vizitorët e cilët ta përfitojnë këtë për të hyrë në territorin e Shqipërisë për qëllime turistike, por edhe ju lehtësohet aplikimi nëpërmjet sistemeve online që ofrojnë shërbimet tona konsulore. Kështu që në një farë mënyrë i përgjigjemi dhe një kërkese që ka qenë insistuese nga ana operatorëve turistik dhe bizneseve hoteliere kudo, sepse janë klientë potencial të cilët e vazhdojnë turet e tyre në Shqipëri, duke filluar tashmë nga 1 maj për një kategori, edhe duke filluar që nesër deri në 31 dhjetor të këtij viti, dhe që kanë qenë një numër i konsiderueshëm turistësh në vitin e kaluar, si në Bregdet ashtu edhe në brendësitë të territorit, për shembull si turistë që vinë nga India apo Arabia Saudite, Katari e kështu me radhë. Po kështu, në mbledhjen e sotme të qeverisë, u diskutua edhe një kërkesë që vjen përsëri nga komuniteti i biznesit të turizmit, që ka të bëjë me rishikimin e sistemit të Green Passit ose të kartës detyrimit për të treguar në hyrjet kufirit në Shqipëri të vaksinimit kundër Covidit, kërkesë e cila u diskutua gjatë dhe ne presim që së shpejti komiteti i ekspertëve ta marrë në konsiderat për të parë mundësinë edhe në përputhje me shifrat dhe me avancimin e sistemit vaksinimit, që duke filluar nga maji të mund ta heqim këtë detyrim që të çlirojmë, të oksigjenojmë sërish hyrjen e vizitorëve tuaj në Shqipëri. Vendim që sigurisht pritet merret në ditët në vazhdim nga komiteti ekspertëve. Këto ishin dy elementë që kanë të bëjnë me përgatitjen e sezonit turistik, që në fakt e vazhdojmë në të gjitha bashkitë, po sidomos në ato bregdetare, ku ndërkohë është mbyllur dhe sistemi i aplikimeve për stacionet e plazhit, miratojmë brenda kësaj jave dhe projektet që janë paraqitur pranë Këshillit Kombëtar të Territorit për strukturat e përkohshme të shërbimit, të cilat i kemi parë që në vite janë zhvilluar në për plazhet tona pa një rend dhe të pa formalizuar dhe pa u miratuar juridikisht. Besoj që kjo është një risi e këtij viti, të cilat do të monitorohen pastaj në zbatimin e tyre, në radhë parë për të mos lejuar ndërtimet paligjshme, por në radhë dytë edhe për të mos përfituar nga fakti që ngrejmë një strukturë të përkohshme me materiale të lëvizshme dhe të lehta dhe për ta bërë atë më vonë pastaj betonizim të Bregdetit. Kjo është në vazhdim edhe të gjitha masave që po marrim për pastrimin e territorit, qoftë sepse është jeta jonë e përditshme, qoftë sepse përgatitemi për një sezon turistik, të cilin e kemi si objektiv ta kemi sezonin shëmbullor ose më të mirin për sa i përket pastërtisë, në një bashkëpunim të ngushtë me bashkitë. Dhe në këtë kontekst më lejoni të ndaj edhe një ndër rezultatet e Këshillimit Kombëtar, që në fakt, le të themi, unë dua ta ndaj, nuk ishte surprizë për mua, por edhe për gjithë ekipin drejtues, sepse gjatë gjithë këtyre muajve që nga tetori deri tani, kur kemi ecur çdo ditë përpara me planin e pastrimit kombëtar, reagimet që na vinin nga gjitha anët, qoftë përmjet rrjeteve sociale apo në kontaktet tona, ishin reagime revolte nga qytetarët, duke parë që kjo puna e ndotjes mjedisit e papërgjithshmërisë në mënyrën se si trajtojmë mbetjet e konsumit tonë të përditshëm, ka një element të thelluar të mungesës së qasjes së edukimit dhe të kulturës në raport me territorin. Reagimet kanë qenë, duhet të ndëshkojmë më shumë, duhet të bëjmë shëmbuj me sanksionet, me gjoba, e tjerë. Dhe në fakt, kjo gjë e perceptuar në mënyrë empirike, na u konfirmua me 77% të pyeturve, mbi gjysmë milionit të pyetur, që kërkojnë rritjen, forcimin e sistemit të ndëshkimit të gjobave në raport me ndotin e mjedisit si një krim mjedisor që fillon që nga hedhja shishes deri tek ndotjet më të rënda nga inertet apo nga bizneset në zona turistike.
kemi ngritur grupin e punës dhe përrishikojmë gjithë sistemin, gjithë paketën e dënie ndëshkimeve administrative apo dhe penale për t'ju përgjigjur kësaj kërkese, por sidomos për t'ju përgjigjur asaj që kemi prioritet për këtë mandat, pasërtinë e mjedisit të territorit që në fakt është mbrojtja e shëndetit. Kjo ishin, nëse kanë një pyetje? Benina Gjoka, Gjendra Bir. Zonja ministre, çfarë masash ka marrë ministria juaj për mbrojtjen e zonave të mbrojtura në kuadër të investimeve të reja strategjike, ndërtimeve? Jemi në fakt në një proces interesant, bas vendimeve të muajit janar të Këshillit të Ministrave, ku kemi zgjeruar territorin e zonave të mbrojtura nga 17% që e kishim në 21% të territorit. Dhe procesi që po ndodh tani është një proces shumë i ngushtë i administratës rajonale në të gjithë territorin, në të 12 administratat rajonale, në bashkëpunim me bashkitë përkatëse për të marrë në dorëzim territoret e reja, të cilat janë të përfshira në hartat e reja të zonave të mbrojtura. Nga ana tjetër jemi në një sistem, pjesë e atij pastrimit kombëtar është janë dhe të gjithë zonat e mbrojtura, edhe sepse kemi një numër shumë të lartë vizitorësh. Në vitin e kaluar shënuam mbi 4 milion vizitor vetëm në parqet natyrore dhe parqet kombëtare, të cilat tashmë i kemi edhe më të shtrira dhe po ecim me planet e menaxhimit, se nuk mjafton vetëm të përcaktojmë kufit, sigurisht na duhet që planet e menaxhimit të ecin paralel, është një punë në fakt që merr kohë. Në këtë moment që flasim kemi dy projekte në proces, rikualifikimin dhe plani menaxhimit të parkut natyror të Ulzës dhe gjithashtu një tjetër projekt për të përgatitur planin e menaxhimit të zonës së mbrojtur të Lumit Vjosa, të shpallur park natyror nga kufiri i hyrjes Lumit Vjosa me Greqin deri në grypderdhjen e këtij lumi në Adriatik. Për të dhënë dy shembuj. Zonja ministre, dhe një pyetje, Ermal Qeli nga Raport Televizion. Në fakt, vitin e kaluar, konkretisht në fund dhjetor, ju keni zhvilluar një mbledhje me gjithë kryebashkiakët socialistë, por jo vetëm, pikërisht për problemin e ngritur mbi menaxhimin e mbetjeve, apo le të themi, ato që ishin konsideruar si problematika në disa bashkinë në raport me pasërtinë e territorit. Ishte pak e ashpër gjuha ndaj kryebashkiakëve në raport me menaxhimin që duhet të bënin. Edhe kryeminist Rama tha në fakt që 100 ditë kohë do të ishte mjaftueshëm që çdo gjë të shkonte në vijë. Aq më tepër u theksua edhe fakti që në rast se nuk do të arrije ajo, do të shkonte deri në menaxhimin e bashkisë apo edhe ndërprerje të buxhetit. Sot kur kanë kaluar më shumë se 3 muaj dhe jemi në prag të sezonit, është një bilanc konkret në raport me bashkitë për sa i përket të paktën aspektit menaxherial të mbetjeve? Që të jemi të sakt, nuk ishin vetëm kryetarët e bashkive socialiste, ishin të 61 kryetarët përfshirë dhe një bashki që nuk drejtohet nga një kryebashkiak socialist. E para, sepse ne mendojmë që mjedisi, pasërtia e territorit nuk ka as flamur politik dhe nuk ka as pasaport, është pa kufi. Dhe është çështja ndër temat që na bashkon më shumë. Dhe po të shikojmë edhe ligjin e 7 që ne miratuam në kuvend në 17 mars për ndalimin e prodhimit, tregtimit dhe importimit të qeseve, duke filluar nga data 1 qershor, mori në fakt dhe disa vota, jo pak, po mbi 10 vota nga deputetët e opozitës, të cilët e patën më të fortë ndërgjegjen për shëndetin e fëmijëve tyre sesa urdhrin politik. E dyta, sigurisht që e kemi pasur gjuhën e ashpër dhe do të vazhdojmë ta kemi të ashpër për sa kohë do të kemi në territor ende hotspote, të cilat nuk janë të ditës së sotme, mbase nuk janë dhe përgjegjësi e drejtë për drejtë një kryetari bashkie që është aty prej 3 vjetësh, por është përgjegjësi e gjithë shoqërisë shqiptare prej 30 vjetësh. Sot ne po përballemi jo thjesht me mbetjet që konsumojmë dhe hedhim territor dita me ditë, po përballemi me keq menaxhim, por edhe një mungesë dije dhe mungesë edukimi dhe mungesë vëmendje të 30 viteve për sa i përket mënyrës se si ne sillemi me territorin dhe duke e menduar që pasërtia është deri tek kufiri, tek pragu i shtëpisë time. Ndërkohë që e nisëm këtë nga pylli i sodës në Vlorë, ku na udeshën praktikisht 4 muaj edhe me mobilizimin e forcave të armatosura për të shkulur po ndjes për fjalën e rëndë që mund të përdor, zhulin e ngulur në një territor të pabanuar, por të frekuentuar nga qytetarët apo të keq përdorur nga bizneset si vend depozitimi të mbetjeve. Edhe e theksoj këtë bizneset sepse sido që të jetë, bizneset mbeten dotësit më të mëdhenj dhe parimin dotësi paguan, në fakt i përgjigjet dhe asaj çka kanë kërkuar qytetarët tek Këshillimi Kombëtar.
Kjo pun vazhdon çdo ditë, pra kemi treguar që nuk është as aksion edhe as simulim situatash, por dhe sot që flasim, çdo ditë të javës, stafet e bashkive, stafet e administratave publike dhe gjithmonë më shumë vullnetar dhe të rinj, i bashkohen kësaj pune dhe unë mendoj që ne këtë gjë duhet ta bëjmë jo vetëm çdo ditë në teritor, por edhe duhet ta flasim çdo ditë në media, sepse është më e vështirë të pastrojmë 10 cm brënda kokës tonë për në raportin se si sillemi me mjedisin, se sa të pastrojmë qindra kilometra nga teritori. Që të mos ndoten më. Faleminderit.